Teatri Dodona është një prej teatrove që ne jemi rrit me shfaqet e Teatrit Dodona, me ato kukullat, edhe jemi rrit ne edhe po ashtu po i dërgojmë fëmijët tanë që të rriten me shfaqet të ndryshme për fëmijë. Dhe për mua me të marrë mandatin e drejtorisë së kulturës, instinktivisht kështu jam drejtuar ka Teatri Dodona, sepse Teatri Dodona është pjesë e drejtorisë së kulturës dhe tani është konkursi për konkursi i ri për drejtor apo drejtoresh të Teatrit Dodona. Është i hapur. Okay. Dhe unë jam shumë e interesuar që Teatrin Dodona jo vetëm ta renovojmë në kuptimin e aspektit fizik, po edhe të organizojmë dhe të përgatisim projekte të reja dhe ta ngjallim frymën të cilën e ka pasur Teatri Dodona. Dhe është shumë interesant kur kam shkuar të vizitoj që në ditët e para të mia, do me thonë, aty ekziston sikur ajo drita që është jo nuk është shumë e ndriçueshme, por që në fakt veç pritet pak me shtrëngua dhe ajo me u ndriçu shumë. Vullneti ekzistante, do më thonë artistët ashtu mbledhëm dhe diskutuam gjëre gjatë se si mund të ngjallim teatrin Dodona. Me diskutu keni nisë, si vjet mundet me pas lëvizje Dodona? Absolutisht, kështu që... Si Teatri i Prishtinës. Pa tjetër, kështu që ne do të bëjmë të pamundurën edhe në renovimin e saj, edhe në projektet e radhës të cilat do të diskutojmë.